mediave, të nderuar qytetarë. Sot e kemi thirrur këtë bashkëbisedim që të bëjmë të gjatë nevojën për një seancë urgjente të Këshillit Kombëtar së Kosovës. Bashkimi Demokratik për Integrim ka marrë të gjitha masat për të sqaruar të situatë dhe sigurisht se nuk do rritë duart prit pas këtij ofendimi që është. Ne sot kemi mbledhur këtu që të bëjmë të gjatë qëndrimet tona pas atij vendimi skandalos të gjykatës konstitucione. Kjo është poshtrues për shqiptarët, kjo është antikombëtar, antishqiptar, anti-evropian dhe në kundërshtim të plot me vullnetin e shumicës e gjykatëve të Kombëtarës së Kosovës. Ne sot kemi mbledhur këtu që t'i bëjmë një thirrje përfundimtare Kombëtarës së Kosovës që brenda 2 apo 3 ditëve të ardhshme të thirrë një seancë të jashtëzakonshme, një seancë urgjente, ku do të fillojë procedura për miratimin ose rimiratimin e vendimit të cilin e ka aprovuar Gjykata Konstitucione, vendimin e vitit 2007 të sjellur nga Këshilli Kombëtar, i cili ka ndjekur të gjitha procedurat ligjore konform ligjeve pozitive të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Nëse Komuna e Tetovës do të shpreh gatishmëri që të rimiratojë këtë vendim, të thirrë një seancë të jashtëzakonshme, do të ketë mbështetjen e plotë të këshilltarëve tanë. Nëse Komuna e Tetovës do të refuzojë thirrjen tonë të fundit të sotme për të thirrur një seancë të jashtëzakonshme, atëherë ne do të konsiderojmë se Komuna e Tetovës është bashkëfajtor dhe bashkëautor i këtij vendimi skandalos të Gjykatës Konstitucione. Ky vendim, pas të gjitha informacioneve që ne posjedojmë, është orkestruar dhe është organizuar nga bota serbe dhe nga qartjet ruse të cilat veprojnë në rajon. Qëllimi i tyre është të nxisin tensione ndëretnike, qëllimi i tyre është të krijojë destabilizim dhe sigurisht jo vetëm në Maqedoni, por në gjithë rajonin. Dhe Bashkimi Demokratik për Integrim nuk është as për destabilizim, as për tensione ndëretnike, për kundrazi, për bashkëtesë. Por ne do të jemi të detyruar që të mbrojmë identitetin dhe dignitetin tonë kombëtar, sepse ky vendim ka fyer dhe ka turpëruar të gjithë banorët e Tetovës dhe jo vetëm, të gjithë shqiptarët tonë të Tetovës. Pra, nëse Komuna e Tetovës do të refuzojë këtë ofertën tonë për bashkëpunim për të zgjidhur këtë çështje të rëndësishme, atëherë ne do të shqyrtojmë masa të tjera, të cilat do jenë konform ligjeve të Maqedonisë së Veriut, vetëm për të mbrojtur dignitetin e tetovarëve dhe të shqiptarëve në Kosovë. Pse ti në shtatë? Vetëm ka thonë Maqedonisë. Ai ka. Veç